Mos zbatimi i ligjit është problem madhor që çon në rritje të ndjeshme të korrupsionit dhe kriminalitetit në vend. Ky është shqetësimi që kanë ngritur me eurodeputetët Knut Fleckenstein dhe Eduard Kukan, kreu i opozitës Lulzim Basha, të cilve u ka kërkuar që sesioni i Komitetit të Përbashkët të vlej për të bërë thirrje për zbatimin e ligjit. Kjo qeveri ka dëshmuar se nuk është aftë dhe nuk ka vullnet të zbatoj ligjit të Republikës Shqipërisë. Kam kërkuar që ky sesion i Komitetit Përbashkët të vlej për të bërë një thirrje për zbatimin e ligjit, për shtetin ligjor, për zbatimin e ligjit për dekriminalizimin, për reformën zgjedhore që garanton kushtet për zgjedhje demokratike dhe për një reformë drejtësi që nuk mbron Koçon, Shullazin, Balilajn, por një reformë drejtësi që lufton krimin dhe korrupsionin në nivelet larta. Sipas Bashës, opozita është e angazhuar për finalizimin e reformës në drejtësi, e cila mundëson luftën ndaj krimit dhe korrupsionit, si dhe shmang kapjen e sistemit. Ky qëndrim është për një reformë që nuk mbron, por lufton korrupsionin në nivelet larta dhe krimin organizuar. Dhe për këtë, Partia Demokratike që prej fillimit ka bërë propozimet e saj, kritikat e saj, që janë pranuar dy herë nga Komisioni i Venecias dhe që tashmë janë materializuar në formën e propozimeve mbi draftin përfundimtar të propozuar nga ekspertët ndërkombëtar. Presim që përmes dialogut politik të ndihmuar nga faktorët ndërkombëtar të japin formë në mënyrë që reforma në drejtësi të përparojë dhe paketa kushtetuese të hap rrugën pastaj miratimit të ligjeve. Platforma e PD-s për paketën e ndryshimeve kushtetuese aktualisht po shqyrtohet nga deputetët demokratë, ndërsa u është vënë në dispozicion edhe ekspertëve ndërkombëtar.